Por SPAKU është e keqja më e mirë e gjithë Shqipërisë dhe që i ka ndodhur një mirë shumë e madhe që të paktën mund krijon siguri për me jetu në Tiranë. Sa i përket rezolutës, nuk kam ndonjë koment se besoni që nuk ka rëndësi se Greqia nuk ka kur farë force për ta bllokuar Shqipërinë, as për ta sulmuar Shqipërinë. Me përkra Belerin, është sikur Zot na ruaj, une me marr anën e fuqishme.